Kthyer sërish në transmetim ashtu siç e lajmërova pak më parë në një intervistë me Henry Marsh, një prej neurokirurgëve më të mëdhenj të globit, autori disa libra bestseller, I cili vjen me librin e fundit. Është shumë interesant dhe titullohet Dhe së fundmi, çështje të jetës dhe vdekjes. Në fakt, kush ka kurajën diskutoj për raportet mes jetës dhe vdekjes, duhet shumica përveç filozofëve, shumica e njerëzve mundohen t'i shmangen konceptit të vdekjes. Doktor Marsh, shumë faleminderit për këtë intervistë sonte. Jam shumë I lumtur që jam sërish këtu me ju. Është kënaqësi dhe libri juaj është shumë interesant. Dikur doja të diskutoja në studio lidhur me frikën ndaj vdekjes, dhe askush nuk donte të vinte në emision. Sepse mendonin se duke folur për vdekjen mund vieshin në shënjestrën e saj. Është e vështirë të shkruar diçka për vdekjen. Po, është. Mendoj se të gjithë kemi problem të mendojmë për të. Madje gjatë shkrimit të këtij libri, kur isha diku në mes, u diagnostikova me një kancer të rëndë. Pra, mu desh të mendoja dhe të ndjeja vërtet për faktin se mund të kisha shumë kohë të mbetur për të jetuar. Ajo që ishte shumë interesante është se edhe pse përgjatë jetës time profesionale jam marrë me vdekjen. Kjo do të ishte pyetja ime e ardhshme, vdekja dhe ju. Keni ecur bashkë gjatë gjithë karrierës suaj. Por kur erdhi radha ime, unë nuk isha I përgatitur. Jo. Dhe duhet isha I përgatitur. Nuk duhet të pyesja pse unë, pasi të gjithë e bëjnë këtë pyetje. Pse isha tmerrsisht I friksuar. Mendova se kjo është qesharake. Të gjithëve do të na ndodhë herët vonë. Por realiteti është se kjo frika ndaj vdekjes është e brëndësuar në ADN-n dhe në trurin tonë. Është shumë interesante, pasi përpara pak kohësh ju përballet me kancerin. Dhe kur përballen me kancerin, frika ndaj vdekjes është aty. Ndoshta ju mposht, ndoshta e mposhtni. Për një doktor I cili ka kaluar pjesën më të madhe të jetës tij duke qenë mes të qenit gjallë dhe të qenit vdekur, duke folur dhe duke punuar me pacientët të cilët janë midis jetës dhe vdekjes, është ndryshe nga njerëzit e tjerë. Jo, ajo që zbulova ishte se unë isha njësoj si të gjithë pacientët e mi. Fakti që isha doktor nuk ndihmoi fare, përkundrazi, e bëri më keq, pasi unë kisha një ide mjaft realiste lidhur me atë që mund të ndodhte. Po, normalisht, duke qenë se jeni marrë me pacient për një kohë të gjatë, keni reaguar apo reflektuar për vdekjen tuaj në të kaluarën? Jo, si doktor, është pjesë e punës. Është pjesë e punës. Ti e zmbraps atë, kur plakesh, dhe sidomos kur kthehesh vetë në pacient. E kupton se gjatë gjithë këtyre viteve të punës tënde, ti ke qenë në skajet e maktheve dhe frikrave më të tmerrshme të pacientëve tuaj. Dhe ke qenë gjithmonë, më njanë, por asnjëherë nuk ke qenë në ferr. Kur diagnostikohesh me kancer, atëherë papritur shkon aty. But you never cross over into hell yourself. But when you get diagnosed with cancer, then suddenly... Dhe duke qenë vetë pacient zbuluat të njëjtat shenja që kishin pacientët tuaj. You face to your patients before? Eksaktësisht të njëjtat shenja? Po. Dhe ju që njihni shumë mirë se çfarë është kanceri dhe çfarë duhet bësh për ta luftuar. Po, isha si çdo qenie tjetër njerëzore, si çdo pacient tjetër. Jeta ime prej doktori nuk më ndihmoi fare. Është shumë interesante lidhja që njerëzit kanë me jetën dhe vdekjen. Në libër keni shkruar për një snajper nga Ukraina, për të cilin vdekja është një pjesë e zakonshme për përditshmërisë së tij, të vrasë njerëz. Cila ishte qasja e këtij personi? To kill the people. What was the approach of this guy? Nuk e di. Ai pretendon se është plotësisht I ndarë. Ishte punë. Të vriste rus ishte pjesë e punës së tij të përditshme. Ishte punë. Nuk jam I sigurt. Pyes nëse është ende gjallë pasi mund të ketë vdekur. Pyes nëse pas luftës do të zhvillojë çrregullimin e stresit posttraumatik. Doktorët mund të qëndrojnë shumë të ndarë. Një prej aspekteve më të vështira të qenit doktor është gjetja e ekuilibrit midis mirësisë dhe dëmshurisë. Is finding a balance between kindness and compassion and
scientific clinical detachment. You have to find a balance. Dhe ndarjes shkencore klinike duhet të gjesh ekuilibrin. Nuk duhet të jesh shumë i ftohtë, por nuk duhet të jesh shumë i dhimbsur. The more you try to be kind. Sa më shumë që të përpiqesh të kesh dëmshuri për pacientët tuaj, aq më shumë të dhëm puna jote kur gjërat shkojnë keq, dhe shumë prej pacientëve tuaj do të vdesin pavarësisht se sa i mirë jeni. Ndërsa disa prej pacientëve do të vdesin sepse ju keni bërë një gabim, dhe ju duhet të jetoni me këtë gjë. Mënyra e vetme për të jetuar me këtë gjë është të mbani kapistallin dhe të shmangni realitetin e gjërave me të cilat janë duke u përballur pacientët tuaj. Është shumë interesante kur në fillim të librit tuaj ju flisni për rezonancën magnetike, në për cilën ju mund shikonit shenjat dhe ndryshimet në trurin tuaj. Tek libri ju shkruani se në mënyrë vullnetare i bët një rezonancë magnetike. Yes. Por ju kishit frikë të shihni të rezonancën pasi e u bë. Përse? It was my choice to have a brain scan out of But you were curiosity. afraid to have a look inside of MRI after it was done. Yes. Why? Well, I Po, wanted zgjodha që të bëj një rezonancë magnetike nga kurioziteti. Doja të shkruaja një libër tjetër. Kjo përpara se të diagnostikohesha me kancer, përpara pandemisë, përpara sulmit rus në Ukrainë. Mendova se dua të shkruaj një libër për trurin, por jo një libër shkencor. Doja të shkruaj për mënyrën se si unë e kuptoj trurin, nga pikpamja e një neurokirurgu, dhe se çfarë do të thotë për mua si një qenie njerëzore, si një individ. Mendova se skaneri i trurit tim do të dukej mrekullisht mirë. Unë jam i zgjuar, jam i suksesshëm, kështu që mendova se ishte për të And I qeshur. thought, well, my brain scan looked jolly good. You know, I am clever, I am successful. So I thought it was all a joke. Sa më shumë që të më shoheni, aq më shumë mendoni se jeni aktiv dhe But when mirë. I looked at my brain Skaneri i scan, it trurit was tim terrible. It was ishte the i brain tmerrshëm. scan. Ishte Was the skaneri i brain trurit scan të of një a 70 vjeçari, 70-year-old man. dhe truri ishte më i The brain vogël. was smaller. You had the possibility Kishit mundësi të to shikoni see the shenjat e signs plakjes? of the aging? Yes, very much Po, so. pa diskutim. Very easily. Shumë Very lehtë. much so. Shumë lehtë. And just as our hair goes gray, Ashtu si na zbardhen and our flokët dhe na skin rudhoset lëkura, wrinkles, edhe truri our jon brains zvogëlohet me kalimin e moshës. U shokova, edhe një herë. Ju jeni shumë i ri, por kur të arrini në moshën time do të shikoni fotografitë dhe do të pyesni, a duken vërtet kaq i moshuar? Jemi duke refuzuar situatën në mënyrë të vazhdueshme. Ishte e njëjta gjë kur pas skanerin e trurit tim. And this was the same as looking at my brain scan. Doktor, cili është ndryshimi midis moshës dhe energjisë që keni brenda jush? Sepse mbaj mend të moshuarit që më thoshin kur isha i vogël. Është e jashtëzakonshme. Nuk e njoh këtë person që kam përpara pasqyrës. Ky nuk jam unë. Nuk është ky që ndjem për brenda. We all have this Të gjithë ne kemi idealized brenda version of what we nesh are idenë e like. idealizuar se I kush had jemi. this idealized version of what my brain should look Dhe unë like. kisha këtë ide në versionin se si duhet të duket truri im, por nuk ishte kështu. Më duksi një shaka kundrejt vetes. Më pas ju shkruan në librin tuaj se njerëzimi, doktorët, shkencëtarët nuk dinë më shumë gjëra se sa ç'dinin në shekullin e 17 për trurin. Çfarë do të thotë kjo? In the 17th century about the brain. Në shumë drejtime po. Misteri i madh i jetës njerëzore, për mua, e ashtu siç do të thoshin shumë neuroshkencëtarë, është se truri ndjek ligjet e fizikës. The laws of physics. Yes. Është mendim shumë i vështirë për të kuptuar, por mendimet dhe ndjenjat janë ngjarje fizike në trurin tonë. Pra, kur ne vdesim, truri jon vdes dhe rreshtim se ekzistuar, por ligjet e fizikës nuk na thon asgjë për mënyrën se si materia fizike krijon dhimbje dhe dashuri dhe shikimin. Nuk na thot gjë. But the laws of physics do not tell us anything about how physical matter creates pain and love and eyesight. Nuk e dim? Thjesht nuk e dim. Dhe deri më tani, dim se disa shkencëtarë Dhe me zhvillimin e shkencës ne nuk dim më shumë nga ç'dinin përpara disa shekujsh? Don't know more than we knew. Lidhur me pyetjet më të mëdha. Po, sigurisht. Lidhur me pyetjet vërtet të mëdha. Disa shkencëtarë janë duke sugjeruar në mënyrë shumë serioze se insektet mund të ndjejnë dhimbje. Nuk e dim se sa qeliza truri nevojiten për të krijuar dhimbje. Është e jashtëzakonshme. Nuk e dija atë që thatë se truri është si tullat në mur. The bricks in a wall. But you said there are Por ju thatë se qindra mira, 85 miliard nerva. 85 miliard. Dhe gjithçka që jeni duke menduar ose duke ndjer tani për tani është aktivitet elektrik.
në 85 miliard qeliza. Në 85 miliard qeliza. Ju po ashtu thatë se janë qindra mijëra kilometra Rjesht, po. të cilat lidhen me njëra tjetrën. Është kaq e komplikuar? Yes. It's incredible. Është e jashtëzakonshme. Po. Yes. Yeah. Dhe si mundet një doktor të orientohet në një botë të tillë kaq komplekse? No, you don't. And Jo, brain nuk e bën. surgery Kirurgjia e trurit është shumë e thjeshtë, e parafinuar, e ashpër në krahasim me kompleksitetin e trurit compared to tonë. the incredible complexity of our brains. Doktor, ju studiuat në Angli dhe keni punuar në vende të ndryshme të botës. Po. Yes. Keni punuar në Afrikë, nëse nuk gabohem, në Nepal, në Ukrainë. Po. Yep. Cili është ndryshimi midis mjekësisë dhe doktorëve në vende të ndryshme? Ka një ndjesi normale? The patients Pacientët janë të gjithë njësoj. Pacientët janë njësoj. when we are ill Po, në and çfarë in mënyrë? fear of our lives, Pacientët janë të sëmurë dhe kanë frikë për jetën e tyre, dhe të gjithë jemi njësoj. Megjithatë, marrëdhënia midis pacientëve dhe doktorëve ndryshon shumë nga kultura në kulturë. Sigurisht, nga ana e pastër teknike, ka ndryshime të mëdha. there are big differences. Disa shtete i kanë këto dhe disa tjera jo. Lidhur me specialitetin tim atë të kirurgjisë së trurit, një ndërhyrje bashkore e trurit kërkon shumë pajisje tepër të shtrenjta, skanera për trurin, mikroskop e të tjerë. Microscopes, things like that. And in some countries have that, others do Cili not. është niveli i doktorëve në këto vende? Disa shtete i kanë këto dhe disa të tjera jo. My colleagues working in Kjo difficult është shumë e vështirë për të gjykuar. Kolegët e mi, që janë duke punuar në rrethana mjaft të vështira, janë kirurg më të aftë se unë. Unë kam gjithmonë pajisje bashkëkohore të cilat më thonë se ku duhet të kryej ndërhyrjen, dhe mikroskop të mrekullueshëm. Nëse do duhet bësh ndërhyrjen pa këto pajisje përfiton më shumë aftësi, ama në të njëjtën kohë, cilësia e ndërhyrjes është më e ulët. the surgery is going to be less good. Si e shikoni plakjen e trurit, doktor? Well, Ju keni thënë se ka një lloj lëngu të bardhë të cilin e shikojmë brenda trurit. we don't I know E di from nga my puna work, ime, I would ndonjëherë më sometimes duhet të see takoj pacient të moshuar tek të 70-tat ose të 80-tat, trutet të cilëve dukeshin mjaft të rinj. E pazakon, por disa njerëz young. Unusual, but certainly some people's brain. Kjo do thotë se efekti i kohës nuk është i njëjtë tek të gjithë. pikërisht ndryshon shumë. Ka njerëz të tjerë, të cilët zhvillojnë demencë, dhe truri i tyre plaket kur janë më të rinj, dhe ne nuk e dim përgjigjen e kësaj pyetje. And these we do not know the answer to this question. Po ashtu, është shumë interesante. Trut e njerëzve janë të ndryshëm nga njëri tjetri. No. Jo, duket njësoj, por ne e dim se nëse kryeni studime elektrike të detajuara të trurit, të gjithë janë pak ndryshe. Megjithatë, zonat e mëdha, e folura ndodhet këtu, lëvizja këtu, shikimi është këtu nga pas. Kategoritë e mëdha janë të njëjtat midis njerëzve. The big categories are the same between people. Të rikthehemi sërish pyetje për jetën dhe vdekjen. Kur përballet në fillim me kancerin, kur nisët mjekime dhe gjërat e tjera, menduat për vdekjen? Yes. I did to Në begin fillim po, with, yes. më pas isha i trishtuar dhe thash se duhet të bëj më të mirën me atë që kam. But I felt, well, I must make the most. I kuptuat më mirë pacientët nga që kuptonit më parë? Well, I did, Po, and po also ashtu, because it's duke qenë happened kanceri i to prostatës, prostate, që do të thotë se shpesh përhapet te kocka. Kisha bërë ndërhyrje tek qindra burra të moshuar me kancer të prostatës, e cila shkaktonte, which was causing Edhe tek ju? causing paralysis. po, shkakton paralizë nga kanceri shtyllës kurrizore. Pra unë e dija se të gjitha këto mund të më ndodhnin edhe mua. Mendimi, ideja se mund të përfundoja i paralizuar për javë apo muaj të tërë, para se të vdisja, nuk më pëlqeu fare kjo ide. Më mirë të vdisja nga ndonjë infarkt ose ndonjë trombozë. Before I died, I do not like the idea at all. I'd rather drop dead from a heart attack or a massive stroke. Po ashtu në librin tuaj keni shkruar se keni punuar vazhdimisht, jo vetëm si doktor, por edhe në shtëpi me zdrugtari, ndërtim gjëra të vogla. Yes, or writing, yes. E mbaja veten të zënë. Normalisht mendoj se njerëzit janë shumë aktiv ose jo aktiv, në varësi të mënyrës tyre të jetesës. Ju jeni te kategoria e njerëzve aktiv, si një doktor i cili ka me qindra ndërhyrje gjatë vitit
dhe i cili është gjithmonë i zënë me pacientët e vet, dhe që punon jashtë spitalit duke përgatitur gjërat. Si është të dalësh në pension? Even out of the hospital, prepare everything. How is to be retired? Nuk është problem, sepse unë betem shumë i zënë. Beteni i zënë? Vazhdoj i jap mësim. Po në çastin e parë, Vjova të punoj me kohë të pjesme për 2 vite. Nuk pushova me njëherë, pa ashtu bëja ndërhyrje në Katmandu, si edhe në Ukrainë. Pra është diçka graduale, nuk ishte diçka e menjëhershme. Beautiful city. Katmanduja është një qytet i bukur. Ka qenë i tillë, tani më Po, përpara 13, po. Bad urban development. po ashtu përpara gjithë zhvillimit të keq urban. Pra unë jam vazhdimisht i zënë. Ndihem si një gjiroskop, i cili rrotullohet vazhdimisht. Dhe nëse nuk jam i zënë, kam për të rënë në tokë dhe kam për të rënë në depresion. Kështu që vijoj të jem i zënë. Po ashtu kam 5 për embesa, të cilët i adhuroj me shpirt. Dhe jam një gjysh shumë i lumtur. Pas këtij libri për pyetjet rreth jetës dhe vdekjes, cili ka për të qenë libri juaj i radhës? What will be your next book? Last question. Po filloj të shkruaj një libër për fëmijë, një kapitull. Një libër për fëmijë? Po, një kapitull i atij librit është mbështetur në një libër me përralla, që i tregoj ambesave të mia nëpërmjet FaceTime-it gjatë pandemisë. Ishte kjo botë e çmendur që kisha krijuar, po planifikoj të shkruaj shumë gjëra të tilla. Por këto kohë kam qenë aq i zënë, sa nuk kam pasur kohë të merrem me të. E fituat luftën me kancerin? Win against the cancer. Deri më tani po, e kam fituar. Kanceri im i prostatës nuk mund të kurohet. Është përhapur lokalisht, nuk është përhapur te kockat. Megjithatë, të kurosh nga kanceri një person të moshës sime. Unë jam 73 vjeç. Do të thotë ta vrasësh nga diçka tjetër. Pra, unë jam gjallë dhe mirë. Keni frikë nga vdekja? Kam frikë të vdes, jo nga vdekja. Vdekja nuk është asgjë. Të vdesësh mund të jetë diçka e pakëndshme. Doktor, shumë faleminderit për këtë intervistë në mbrëmjen e sotme. Është kënaqësi të jem këtu. Edhe shumë faleminderit për këtë libër të shkëlqyer. Faleminderit. Pra ndoqët të intervistë me doktor Henry Marsh, i cili sapo ka publikuar librin e tij të fundit, shumë prej librave të tij janë bestseller dhe sfundi çështjet të jetës dhe vdekjes. Një prej raporteve më të komplikuara të njerëzimit, ai midis jetës dhe vdekjes, po një çështje ose një raport për cilin zakonisht njerëzit fillojnë mendojnë në një farë moshe, jo që në fillimet e saj. Natën e mirë dhe mirupafshim.